Njihuni me të fortin e Kosovës. Unë jam Ramiz Ramadani nga fshati Ismir, i lindër me 4.6.1967. Kam pe në 8 vjetë, do më kër i kom pas, e kom diktu vetë vetën që e kam një fargjini në tropë, veç i lumi zotë, do më që mi ka falë ata forca, do më për në barkë, hithë, do më në gjeksimin e hithit, nuk e vrej heqë absolut, ka njëri që u prekë me hithë, e kanë ka pethët që më zvetë heqë. Unë e gjithë ditë në gatë me armë më mrej kush do me hithi, nuk e marrë vashqeq. A mund t'jen të vërtet a këto që thëtë se i bën Ramizi? Një demonstrim të letë. Që? Në Britanitë madhe, kërë e kom po të bon një nxarje të hithavë, dhe mon 45 tapik, ka 50 centenalë, i ka unë njeri 45 tapik, ka një liber Guinnessit. Unë për hitha, Britanis janë ma të butë hitha të Britanezve, Zvitranve dhe Gjermanve. Mi thonë Britanezit, mush me këputi me buzë me hongaj, e bajke një fletë, e bajke lamsh, e pike një langë edhe e hanke. Unë këto dhe mon i zonë se kur gjo heqë. Aja vjesë ku për me hongë salata. Unë gjithë ditë në gatë e këpus me buzë, mi thonë Britanezit, më e burë, hajde në Kosovë, edhe mjallon hithin e Kosovës, për me këput me buzë. Unë me buzë i këpës edhe i ha. Suko këtë hangshë dhe mon fli. Gjithë ditë në gotë ha hitha, dhe mund asë që e marrë vese, a në salat, a në hithi. Këtë du të mi kopë me kësi rubi, se e sakatojnë kretë. Shkojnë me të ramjen e hitha. Gjithë ditë në gotë me ardhë më mrej me hithi, asë që e marrë vese, dhe mund se shakam. Dhe këtë i marrë edhe që lyjnë me të, po që e krave nuk për një dhe ftyrës e muj e dhe ftyrës edhe qafës e ke dhe ma honë kretë. Krejt, dhe unë gjithë se që sen dhe më në ka. Si unë jo me aftësit e ti të mbi natyrshme që i zëtren? Shpijes kër e këthesh që në ushqimin e në zetë. Ato e këmë të këtu vetë vetën që kër e hangë shë ushqimin, këtë shpijes më vika që mos e vale në zetë. Unë e shti shanguj, më do ke kur gjo heqë. Ato kër e shti shanguj të vetën, dhe më piskat që në krej. Dhe më që ato e këmë të këtu vetë vetën që kam një farë gjinije që nuk e kokosh. E të një ty prevu senet në zeta, hajsa që të prevoj edhe zhigin e cigaren e sene, atëherë u po një rezultat që do mon fenomenal. Do mon dekteri 900 grad, nuk e di se sa mundet më shkrinjë hekri, s'ku e di 1000 grada ma teje për shkrinjët hekri, unë e do mon baskijën 700 e në zhejën bëhe splinit edhe shkrimi me gumë. Se për cigare ato nuk i marrë vesheqë. Dhe më në gjojnë njën që i ka 47 vjetë që shtujit me mund dhe më hymë në fijet 50. Dhe më koni gatë që më 2 km në alësi, më koni i qumë për pjetë, a rriti më në gjitë në tanë sukur loj kitra. Ma mirë hecin në cevë më në gjitë se për me jetë për tuke. Farti këmë pas deshtë lënë Krasniqin,
Kur u patrë me Amerikanin, ai me dorëza, do më frymorja edhe një nalke. Unë do më pa dorëza me qishit bukseri, do më e kom bo testimin, më kanë rasi thmi, a me qik sakice, a me qik ishtë gurve, halo kosh, do më frymorjën, dhe sot nuk kam ujtë më vanoj. Nuk e marrë vesh, a i kam 20 vjetë, a i kam 47 vjetë, do më qatë fuqit që ma ka vanë ilumizot edhe e majë. Po e kom mojtë edhe me punë, do më se e baj pririn e drojve, Bilim besojnë zëtë që për me prej drunë nuk ma vytë të kush në Kosovë për prerin e drunëve që me qitë bashkë tërbo dhe më për 4 minuta e kumije kë metrën e drunëve. Spesat gjeksa, dhe më si më s'kam sofer me ngrën, ato nuk më vjeni farë që më vitamine e mirë. Këtë kam spesin gjeks që bashkë kërë më kapë lemëza e di që jonë gjeks si parës klasë. A në qëpse nuk më kapë lemëza për gjeksimit, Unë e zonë që jam të hangë në i barja, ku me di se shka. Nuk pëlqen doktorin, e asë nuk i kujtohet, vizita e ti e fundit të mjeku. Edhe kur, asë nuk më kap grep, asë, që shme thonë, në i grep i rauna, këtë adi jo në asë flam, asë absolut. Kur nuk e di se shamë të dhim kryet. Puna e ti e përdisme është prej reja drunjve, por aj është i apasionuar edhe pas artit. Unë është ftyr njëri, kër e kumë prej të një shok jemi, i ka ble drojt, më ka firmi prej, kër i kumë prej drojt me vlavin, e kumë gjithë dëmon kja para qëtë si ftyr njëri, që shtir është për me gjithë, këtë mollet e Kosovës mi prej, këtë ftyr është tjirë edhe me arrit me gjithë. Kja si loj ylli detit që i ka dhe farë kam si të gata, si si grepa, i ka me sëmi ka kretë. Loj zugi, dhe më në ka shmën kukën, ka qepin, flatrat, i ka kamt, të në kja dhe më shqipunja. Dhe më në kukat, i ka kamt, shtiru këto për me gjithë për fati njeri që dhe më që i këmë gjithë. Përveç gjërave ekstreme që i bën Ramizi, a është dhe një agronom autodidakt. Pema Ramizit ka diçka të veçantë. Kjo çdo një është e shortume, ku ka qit nej, dega, është e shortume. Dorë ka norë që këtë lejtë e dorës janë këto të shortume. Mërë në 3 vjetën dhe më mëshë me shku të këtirin 60 lejtë dorës. Qeni ti quhet Mesi, kjo nga se i përqen loja me top dhe ka një kontrol të mirë të topit, ajt din edhe të këndoj. Për shkak të disa pajisjeve dhe materialeve që i mungonin, ajt kësa herë nuk pati mundësi të demonstrojt të gjitha zotësit e ti. Por premtoj që në rast të ndonjë ndihme financiare nga shteti, mund të dëshmoj edhe shkallësitë e tjera. Po në vërtetë nëse nuk ngon pak shteti mi lypë këta gjën, pak më dhon 10 zor, një herë na do të më dhon zor, shteti do të më dhon 100 herë.